Rezoluta e Parlamentit Europian për heqjen e vetos është një mekanizëm presioni në kushtet e kuadrit aktual legislativ. Eksperti çështjeve europiane Gledis Gjipali kujton se një sër çështjes dhe vendimesh kanë bërësi nga të gjitha strukturat e vendimarrjes europiane. Është më shumë një mjet për të shtuar presionin, për të ndryshuar mënyrën e vendimarrjes, por që tani ka disa vende cilat janë kundër, sepse çështjet më të rëndësishme në fakt nuk kanë të bëjnë me zgjerimin, janë një sër elementësh të cilët e bëjnë të vështirë rrugën për një ndryshim të shpejtë. Por krijon atë presionin e duhur për të dhënë zgjidhje e këtij problemi. Drejtuesi Lëvizjes Europiane në Shqipëri e sheh me optimizëm dinamikën e një legjislacioni të tillë, duke u referuar një sër çështjesh të bllokuara në vite, sa dhe përfaqësimit më të gjerë që kanë vendimarrësit legjislativ. Janë anëtar të parlamentit që zgjidhen drejt për drejt nga qytetarët europian dhe është një mbështetje më e madhe në këtë proces kaq të rëndësishëm. Fakti që kemi një proces tillë për herë të parë, kemi një diskutim tillë në via paralele dhe me procesin e zgjerimit është shumë pozitiv. Nga ana tjetër, për disa vendime ekziston dhe bariera e kundërt, pra që pa miratimin e Parlamentit Europian ato nuk mund të hyjnë në fuqi, siç është plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor. Në këtë rast, Parlamenti duhet miratoj mekanizmin financiar të ri, që do të duhet konsideronte mekanizmin aktual të lëvrimit fondeve të BE-s për zgjerimin, siç është për shembull IPA.